prizmës. Ja pra që edhe Dumani u zgjodh. Sigurisht kisha një bindje që midis të treve do zgjidhet Dumani, kishin ditë që thoshin ai është i pëlqyer i ambasadës amerikane. Është njeriu që sigurisht të tre kishin atë biografi profesionale, po themi të mirë, të tre kanë kaluar. Por e gjithë skema e këtyre ditëve ishte që po bëhet një betejë ose shitesh në mënyrë tillë që po bëhesh një betejë kush do ta kontrollonte SPAK-un, ambasada amerikane apo qeveria. Sepse sigurisht media kishte ndarë që ambasada amerikane kishte këtë Dumanin si të pëlqyerin e tyre, ndërsa qeveria kishte një tjetër, vetë kondilin, një tjetër. Biografitë ishin të mira, sidomos ky Dumani e ka për atë një lloj konsekuente në luftimin e krimit, korrupsionit e elementëve të tjera, e ka një biografi relativisht të mirë, sigurisht edhe duket sikur është më luftaraku, më i papajtueshmi me po themi devijimin e hetimeve me devijimin e drejtësisë, e kërkimit të drejtësisë, sidomos në prokuritë famshme që janë një prej tyre është edhe SPAK-u, në hetim prokurimin, prokurorin ose po themi akuzën që i bëhet për të mbrojtur shtetin nga pa korrupsioni i lartë. SPAK-u është ngritur pikërisht për këtë punë. Të mbrojë shtetin, bëjnë akuzën në nivellet të larta, në nivellet të ulta, në të një edhe për shumë gjëra të një nivelli banal që duhet të merret një prokurori normale, jo një prokurori speciale, prokurori speciale si se SPAK-u. Ne e qëjmë SPAK, pa e qëjmë SPAK, i këthejmë gjitha në folklorë, në grotesk, në marzin tonë, si popullore, si politike, e cila pak dalim ka njëra nga tjetra. Por SPAK-u është ngritur të bëjë akuzën lartë, korupcionin madhor dhe të niveleve të larta të politikës, qeveritare të politikës në përgjithësi, që mund tjetë edhe pranga deputetit, pranga ministrit, pranga kryeministrit. Për këtë punë është ngritur SPAK-u. Që do të shkonte ambasadori amerikan aty është sigurt. Ai ishte investim i Shteteve Bashkuara të Amerikës edhe e vetëmja gjë që del e qartë është kjo që tashmë në ngritjen e SPAK-ut nuk ka dhe nuk duhet ta japin më si diversiv ose si arsye thojt putrat sa Liberisha me modelin e ti të plepave. A i nuk e kam. Duke mos e pasur më, duke e gjithë kjo ndodhi, duke u shqitur me disë zgjedhjeve që bën ambasada e Shtetëve Bashkuara të Amerikës edhe qeverisë, po themi, po e besojmë, që unë nuk e besoj shumë, them ma tepër është një lojë, dy fishe, e cila do që të lejë, të kuptojë që shiko, ne po bëjmë një përzgjedhje tillë, e cila sigurisht ka kompetencat për të luftuar krimin, për të bërë atë çfarë është ndërtuar SPAK-u për të bërë. Por ajo që kuptojnë gjithë dhe që kuptojnë edhe unë është se tashmë SPAK-u nuk ka njerëz të cilët janë prodhim plepash, ose më mirë themi prodhim Sali Berisha. Tashi nuk kanë më justifikime në devijacionet e hetimit që bën ky organizëm i posaçëm, i mirë paguar dhe i mirë financuar për të ardhmen. Sali Berisha aty nuk është më. Dhe këtë kemi parë edhe në prononcimet e tij në përgjithësi. Ai e di shumë mirë që një pjesë e studimeve të SPAK-ut ka të bëjnë edhe për të. Edhe nesër mund të ketë një pjesë e studimeve, gjithmonë e them thojza, të SPAK-ut edhe me kryeministrin Rama. Dhe me çdo njëri tjetër. E kanë ngritur si strukturë të tillë. Dhe kjo është akoma më e qartë që mbas kësaj strukture, në mbështetje të saj strukture, janë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është ajo që duhet kuptojmë dhe kjo realisht deri tani është. A kanë bërë gjëra të mëdha që të justifikojnë edhe mbrojtjen kaq të afërt, kaq
kaq shumë afër, mbrojtjen zonale dhe kaq shumë afër të Shtetit Bashkuar të Amerikës, ambasadës amerikane, për mua akoma nuk kanë bërë. Që me të vërtet besojmë që sigurisht që është një fitore e ambasadës, sigurisht që është një fitore e ambasadës, por është një fitore e ambasadës me rekorde akoma të vogla. Mbas Dumanit, unë shpresoj shumë, një që thot shpresa i vret njerëzit më tepër se sa vetë vrasje, vdekja se, rrinë e presin, por gjithsesi s'kemi rrugë tjetër, dhe do bëjmë, do presim, dhe vdese fundit gjithmonë, shpresojmë që Dumanit bëj punën për cilën, dhe e tani SPAK-u nuk e ka bërë punën e vetë, ka dhe në shenja, por nuk ka bërë punën e vetë. Mbas Arben Krajës, sigurisht një njeriu i cili duhet ishte kalimtar, dhe i takon të ishte kalimtar dhe jo vendimtar, vendimtar nuk mund tjetë një hish hetus i para viteve 90, duhet ishte Dumani dhe këtë gjithë të tjeret, për si të mos këtë Dumani. Këta duhet tjenë vendimtar, Kraja duhet ishte kalimtar. Në më shpesoj shumë që edhe këj investim shumë i madhi ambasadës amerikane të përkthehet me fillimin real të punës së SPAK-ut.